Po të betona, gjaki, shkoj ke lumë, kur po më thonë të bëm kore gjaki, shkoj ke lumë kur i lajsha rrobat. Veshin ka 34 tjetun edhe ndoshta t'izolu mal që nuk ishin ku flejnë ose flejshin me llastyke, edhe kur e dathke çorapin, ka pas rast që çorapin e ka dath me lkurën e komës edhe të gishtave gjatë një cope. Luftëtarë jonë. Luftëtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, teze, shumë e vështirë o konë, shumë, shumë, kanë vujtë shumë, teze, 40 kg në shpinë i marrshin. Ku kanë fjetë ata, kanë fjetë edhe djeltë e mi. Nuk kom pas, do me thonë, dhomë dame për fëmijët mi, as ushqim dame. Çka kom hongër, kena hongër bashkë. Tonë kohën tha kena ecë dhe me zvarritje dhe tu i ngrej pasul kthesin e pasulve vllaç. E kishin pru aty. Tash teze e ne keni sakrifiku veten, e keni pas vështirë, qysh moj teze, kon me i palon, mos me i pru, tha po teze, tha i pru. Ka pas shumë raste të dhimbshme, shumë stres, shumë gazep, bisha në lumë, vishin t'plagosun, po të betona, gjaki, shkoj ke lumë, kur po më thonë të bëm kore gjaki, shkoj ke lumë kur i lajsha rrobat. Veshin ka 34 tjetun edhe ndoshta t'izolu mal që nuk ishin ku flejnë ose flejshin me llastyke me çorap po e do thas llastyken pe kome. Kur vishin u bëjshin ka 50 ushtarë, 60, ma shumë, ma pak, gjithë që u bëjshin. Dhe më kujtohet se sot i thonë shën shëqër dikuj po i vjera komve, del një oshta. Edhe marsha një kuvë me ujë me një tas, me një muaj që aty në bërë, paktën t'i kenë. Edhe kur e dathke çorapin, ka pas rast që çorapin e ka dath me lkurën e komës edhe të gishtave gjatë një cope. Luftëtarë jonë. Luftëtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, teze, shumë e vështirë o konë, shumë, shumë, kanë vujtë shumë, teze, 40 kg në shpinë i marrshin. Teze, janë më më bëllë edhe komandantat ndoshta edhe me jau plotësu kushtet, po ushtarë ishin shumë, edhe i herë një javë, i herë në sa ditë, unë ishin ka 30 e 40 për Kosovë me fut armatim, po kish herë si qatë natë, i përcjellshim në orën 11, po në orën 1 natë u kthejshin tjerët. Po që i nërë tjerë me Po, marrë. vishin tjerët. Po nuk vishin, kur një më shoq që shojnë, se vishin turna turna, se nuk mushin me ardhë tonë aty. Dhe më thonë, e bëjshim të natën,que, në fort drejtën. Tu i prit. Tu i prit, se kërset këdira sekunde minut, u qojshim. Atër kur vike ai krejt loqë ujë, tjeze, e i lodhun. U deshke ka daldole, mu qu, me ndimu, diçka mja gjeti peshir, mja gjeti rob, me ndimu, mja kësu i ka shot buk me çka ja kishe. Shumë e vështirë u konë, teze. Ti me burrin edhe dy djemt. Dy djemtë e mi edhe burri. Dy djemtë e mi edhe burri jam është i vdekun sot. I ka ndihmu boll, e ka kontribu boll, e ka dhënë. Edhe dy djeltë e mi, të dy kom të martum, të dy mirë janë. Jetojnë në shtetet botës, të dy kanë ka katër fëmijë, gratë i kom rahat e mirë, po edhe ata kanë bërë boll për kanë fjet me ta, çka kanë hongër kosovarët, çka kanë hongër ushtarët të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, po ju betona kanë hongër edhe ata. Ku kanë fjet ata, kanë fjet edhe djeltë e mi. Nuk kom pas, do me thonë, dhomë dame për fëmijët mi, as ushqim dame. Çka kom hongër, kena hongër bashkë. Kanë pru makarona të orizin e vojnë edhe komandantat, si kena hongër të tonë bashkë, nuk kena pas gjë domë.